Kur jemi te kurbani, naturisht se çdo kush do të pyet se si ka mbet kurbani. Allahu Azza wa Jall e sprovoi Ibrahimin alayhi salam dhe ja pa në ëndër dhe ja mësoi në ëndër që ta sheh duke prej kurban djalin e vet Ismailin alayhi salam, i cili ishte djali i vogël, i cili ishte shumë i vogël. Dhe Ibrahimi alayhi salam i thot inni ara fil manami anni azbahuk, ka thonë djali jem, unë jam të pa ëndër sikur se jam të të prej, jam të pa në ëndër se jam të të prej kurban. I thot djali vet, ja ebet i fa'al ma të ëmer, se te gjiduni insha Allahu minës sabirin. Ka thonë baba jem, ban qka të ka urdhnu zotë i atë, kryu si atë, e mu me izin Allahut kime më gjetë sa bërli, ka me të bojt atë në atë që të ka urdhru Allahu Azza wa Jall. Edhe Allahu Azza wa Jall kur e pa se Ibrahimi alayhi salam e ka me sinceritet dhe e ka me bindje dhe është i vendos që me qunë në vend e urdhrin Allahut Azza wa Jall, i aqoj një kurban që ta thërë kurbanin dhe atë dash në vend të djalit të vetë. Edhe kur muslimonit të analizoj dhe të mendoj mirë këtë, e kupton se Allahu Azza wa Jall në ka bo rahmet neve, që nuk në ka mbetën urdhën që me prej ka një prej vladve tonë kurban prej Allahut, për Allahun Azza wa Jall. Edhe se në vend të ati e vladit ka zbrit një dash, i cili dash është lecim për ata që kanë mundësi. Thot Allahu Azza wa Jall, wali kulli ummetin gjallna men seka, li jethkur usmë Allahi alej. Edhe thot gjithë ummeteve, nuk ka ummet i cili ka egzistu në këtë tokë, të cilët ummet nuk i kemi caktu vend therje. Kretë ummetet kanë therë, dhe kanë bet edhe sunneti ummetit e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, që edhe kjo ummet të therë kurban. Edhe kjo ummet të therë kurban për hirtë Allahut Azza wa Jall dhe në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe gjithë kjo të regon rahmetin e madh të Allahut Azza wa Jall ndaj krijesave të veta, ku va ka bo lecim që në vend të evladve të vetë të prejnë kurban me dash. E shtash parashtrohet pyetja, çfarë dashi ka pas pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Apo më mirë thonë, a ka prej pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dash? A ka prej kurban pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? E nëse ka prej, atëherë dikush do të pyet si është duk dashi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe pyetja tjetër do të parashtrohet se çka ban dhe çka nuk ban me therë dash? Çka ban dhe çka nuk ban me prej për kurban? Cëllët hajvanate janë për kurban e cëllët nuk janë? Janë regula dhe parime fetare që çdo musliman duhet mi ditë, sidomos domaçinat e shpijave, të cëllëve ju bie mbi shpinë dhe mbi supa, që ata me bo therën dhe prejën e kurbanit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot sahabiu, dhaha nëbiju sallallahu aleyhi wasallam bi keb shejni em lehejni akranejni dhe behuhuma bi jedihi wasemma wa kebbera wa wada rijlehu ala safahihima. Thot pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam i prejti dydesh, i ka prejt dydesh, em lehejni akranejni, desh të mdhej, të mirë, të bukur, të larëm, me brina të mdhaja, dhe behë huma bjedihi, i theri me dorën e vetë të ndërshme, i theri pengamejës asëm me dorën e vetë të ndërshme. Veshë qëni se qëfar dashi ka pas pengamejës asëllëm, të mdhej kanë qenë të larëm, të mirë, të bukur, të shnosh, me brina të mdhaja, me brina të mdhaja, me pamje të bukur dhe të mirë. Edhe çka të di desht, i ka prej me dorën e vetë. Semma wa kebbera, tha bismillah kër i prejti dhe tha Allahu Ekber, që është tërbije dhe duka që du të me pas muslimoni. Edhe thot, e ka vëndu komën e ti të ndërshme,
çka pasi që i ka kthyer hajvonin në krahin e majt, komën e tij të ndershme ka vëndu çka në supat e hajvonit. Edhe në fund e ka vënë thikën dhe e ka therë kurbanin e vet. Njënin kurban e ka prej për veti dhe për familjen e vet, e të dytën e ka prej për umetin e vet, për ata që nuk kanë. Për ata që nuk kanë mundësi, për ata që nuk kanë rendet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një e ka prej për veti, e tjetrin e ka prej për kret umetin e vet, për ata që kanë fukarallëk, për ata që kanë sprovë. E natyrisht se muslimani cili donë me qunë në vend kurbanin, donë me qunë në vend therin e kurbanit ashtu si ka hije, zgjedhje në kurbanit e banë në ketë mënyrë, e zgjedhë dashin më të mirën, më të bukur, më të madhë, më të shnosh. Që me qunë në vend, qka sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Edhe muslimani i cili i ka mundësit dhe i ka rejnët, zgjedh kurban me këto sifate dhe me këto cilësi. Edhe kur ta therë, e therë në këtë mënyrë dhe në këtë formë. Unë kam përmend edhe më herët, po përsëri do ta ri përsëris. Te blerja e kurbanit ban me bo allëzhveresh, ban me bo pazardhëk. Sikur sa i thot 200, e ti thu 150, ai thot 150, e ti thu 200. Kjo është me marrveshje. Kjo është me marrveshje. Me që dhe me përmendja, kur ajtë thot 150, i banë mi thonë 200. Nëse është ma i mirë se sa që me ndonë, ajtë se është banë me jadhonë edhe ma tepër. Kjo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sepse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dë njëherë, disa nga hajvanatët i ka pagujtë ma shumë se sa vlenë. Aja ka lip një dinar, kja ka dhonë 2 dinar. Për me të regu se kjo është drejtësia, kjo është hake. Sikur se ban mi thona ban edhe ma pak, në sajtë të 150 euro, ti ban mi thona ban 100. Ki drejt me bëllë zhërës. Ama qka muslimoni mundohë që me zjedhë kurbonin më të mirë, më të pashëm dhe më të dukshëm. Që ta qojë në vend sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Parashrohet pyetja se qka nuk ban për kurban. Qka nuk bot kabul të kurbonin. Nuk është të thonë se vetëm merë një hajvan edhe therën shpijën tonde. Për kurban pranohën tre llojet hajvanateve. Lloji i parë është devja. Lloji i dytë është lopa. Lloji i tretë është dashi. Me të dy gjinit. Do më thonë edhe devja mashkër edhe devja femër. Edhe lopa edhe muzati. Edhe delja edhe dashi. Naturisht pasi që të hinë në moshën e vetë. Një lopë banë me prej për një njerë, banë me prej edhe për 7 veta. Një deve banë me prej për një njerë, banë me prej edhe për 7 veta. Për 7 njerës ndryshëm. Banë me prej me një familje për 7 veta, banë me prej 7 familje një lopë. Apo një deve, po unë do të foli për lopë se deve nuk kemi në këto. Banë mu mledhë 7 familje, 7 kujshime prej bashkë një lopë. Edhe si cilin me marë hisin e vetë, edhe do më thonën me shpërnda me hongër, apo kështu me rathë. Kurse dashi apo delja, e cida është mbi 6 muj, lejohët dhe banë dhe është kabul vetëm për një familje, apo vetëm për një njerë. Apo vetëm për një njerë. Dashi cilin nuk pranot, apo delja, hajvoni cilin nuk pranot, i kam përmend ulemat 4 sifate. Thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam, Arbaun la yudzina fil adahi. Ka thon 4 llojet hajvani me 4 sifate nuk pranohet për kurban. Hajvani i cili ka njërin prej këtyre 4 sifateve, apo gjitha këto sifatet nuk pranohet për kurban. Duhet me pas kujdes se kur themi kurban, kemi për qëllim ibadet, adhurim. Serja e kurbanit nuk është traditë. As nuk është ceremoni. As nuk është manifestim. As nuk është diçka që kemi trashëgu. Është pjesë e fejës ton, pjesë e dinit ton. Edhe pjesë e fejës ton. Pjesë e fejës së kurban bajromit është edhe qka simbolika e therjes së kurbanit. Për këtë qka, a i cili do në marit tamam kurbanin, du të ketë parasysh
që t'im pa që mi qunë në vend të regla dhe parime të cët janë kërkume nga muslimani. E para, el aura ul bejin aua ruha, thot nuk ban me therë për kurban, hajvanin i cili nuk e ka një njësi, a shiqare duke sash me njësi, apo se ka as njënin prej syve, i cili hajvan është i verber, apo do thot një njësi nuk e ka. Apo edhe nëse ka një nësi nuk sheh me te. Keni kujdes, kur shkojni me blej hajvan, kur shkojni me blej hajvanat, të keni kujdes që me këshirë mirë hajvanit. Mos thuj se vetë me gjejt alire dhe mere bleje. Se hajvani është me mundësi, ai që nuk ka mundësi me therë kurban, nuk i ka për obligim. Ama ka në tjetër, zdo me thonë se ti pse i ki vetëm 50 euro me shku, me bo, 100 drangolia me 50 euro me thirë kurban, që me thonë se bona diçka. Edhe kjo nuk është punë, se ki qu në vend urdhrin Allahut Azza wa Jall. I ki argju 50 euro kot, kur bonis të ka bo, ka bu. Po thamë kushtimisht, nëse me 50 euro së mblen kurban të mirë, nuk do me thonë se është punët e paret, por është punët e sifatët e kurbanit. Do me thonë nëse kurbani, apo dashi, apo hajvani, nuk e ka një njësi, apo të disit nuk e ka, apo e ka një njësi, ama nuk sheh me te, nuk ban me theri për kurban. A i dini pse? Pse a i me një njësi së në kulote si duhet. Për këtë shak është edhe i smunt, është edhe i dopt, edhe është i pa afur me kry nevojat e veta që i ka. E kam përmend ulemaja. Edhe këtu do të përmendi vërejtje, për ata që janë të gjartë hajvande, që shesin hajvanat, të kenë kujdes dhe të kenë frigën Allahut Azza wa Jall, sepse ata fort mirë i din shartet dhe kushtet e kurbanëve, të mos marin me shit kurbanat të cilët nuk janë me kushtet e kurbanit, të kenë frigën Allahut Azza wa Jall, të mos bëjnë dallavere me dinin Allahut Azza wa Jall, sepse kanë përgjegjësi edhe për veti, por edhe për atë i cili e ka blerë atë kurban. Sepse ka prej muslimanëve të cilët nuk i din kushtet, edhe nuk din mi dalu hajvanatin, sidomos ata që janë rritë në sheher, nuk din me dalu një hajvan asha nuk she, nuk din me dalu hajvani është si smunta nuk është si smunt, nuk din me dalu hajvani është me bar apo nuk është me bar. Ama ai cili është të gjarë, ai cili i shet ban shilblerje me hajvan, ai cili do të thotë ka hajvan të vetë dhe i qet i shet në pazar, të mos i merë me vete për vetë se hajvanat të cilët janë qka plotësojnë kushtet e kurbanit dhe janë për mi 6 muaj. Hajvoni cilë është nër 6 muaj nuk ban me nxerë me shit në pazar për kurban, nuk ban me shit se për du të me konën për mi 6 muaj. E dikush vjen e thot a ban 5 muaj gjims, kjo është hile. 6 muaj e te për kemi thonë, ti e din fort mi kur kalin të aj kinq, edhe din fort mi kur dhe t'i boj kushtet e kurbanit. Do me thonë e para, hajvoni që është i verber plotësisht, apo se ka një nësi aspak, apo e ka një nësi dhe nuk shehë me te. E dyta, el më rridat të lbejin më radhuha. Hajvoni që është me smundje të dukshme. Ka smundje. Smundje të hajvanve janë të ndryshme. Smundje të cëtë duken, smundje të cëtë nuk duken. Por tu për nga meri sa osëllën përmend smundjet të cilët janë ashiqare të dukshme dhe i sheh njeri. Ata të cilët janë të mbrëndshme, ato smundje më mbetin përgjëtësi e shicit, mbetet përgjëtësi ati që i shet. Për shak se aje e din mbrenda, aje punon bubreki si dut, aje punon zemra si dut, aje punon mishknit si dut, aje din se hajvani kure ka filan smundjen se qëfar simptome ka. Ndërsa i blerë se e këshirë prej jashtë, si kur se shkon ti me blerë një dash, mundosh me qunë komë se majnë komët, e shes se kjo dash është i smundë, mos e blerë, s'ki drejt me blerë si i te pa smundin e hajvanit. Apo jetë duke pa se aj dash, apo aj hajvan është të ligaf, te i përsa nuk banë, që është qërsi dhe simptomi smundjes, në përsëri nuk e blerë dhe jetë duke pa, mos tu i hoqë së më kalzoja, e ki pa vetë, e ki pa se dy veta se ne qojnë në komë. Dhe kjo është simptom ashiqare që shifët në mënyrë të dukshme dhe pashme se hajvani është i smund, dhe se kjo hajvan nuk ban me blej për kurban dhe nuk bëhet kabul kurbanjot. Dhe se a dini qka është ma interesant, a i cili ban këto gabime
e ka për obligim me përsërit hajvanin. Sikur se dikush shkon dhe don me ble hajvan për 5 pare, shumë lirë. Edhe masani çka, kur vjen edhe e shet dikush së është ismut, edhe i thot kja hajvan nuk bëhet kabull, e ka për obligim me përsërit terin e kurbanit. Sifati i tret, wal arja ul bejin dëlruha, edhe hajvan i cili shkepan, i cili shkepan, dhe më dhonë, shifët mirë së është të shkepu hajvanin, ka sakat lëk në komt e ti, apo se ka një në kom, apo si ka të di komët, apo e ka një në kom matë vogël tjetërën matë madhe, gjdo një shanë, gjdo simptom, i cili shkakton, qka, pengesën e hecjes normalit hajvanit, aj hajvan nuk vlenë, për kurban dhe nuk ban me vlenë. Edhe për kështë shakur të ableni hajvanatën, kur të ableni kurbanin, është hak juve mi thonë në ati shqitësit, shlejnë në të hecën ja dy hapa. Shlejnë në të hecën ja dy hapa. Dush me këshira, hec mira, nuk hec mirë. A e majnë kom të veta, nuk e majnë kom të veta. Sepse kur qëkësht të shpia, mështu i valla s'kam që ka t'i bëjmë do dhe kështu. Jo. Atë dush me prej me hongër mish, e dush me blejt tjetër kurban për me thirë për kurban. Nuk ka ma do më thonë gabove edhe u kri puna me qëkaq, kina me prej si gabim kurbanin. Sepse nuk bohot kabul. El aqfa u leti la tenka, cilësia dhe sifati katërt, është hajvani cilë nuk ka trun. Apo i është ta truni edhe nuk kulot ma. Është një fazë e hajvanatve që kur mrin një moshë caktume, apo kur i qëllon një smundje caktume, va thonë trunin hajvanatve dhe nuk din me kulot. A ma të shka bajnë? Ajtë qëboni që din me rujtë hajvan, i aqon hajën një ajep nga të. Edhe ajtë do më thonë bjeton jetë gjallë. Edhe kështu do më thonë e ki zërë me diktu së është i smundë. A ma të shka e ka për obligim me tregu qka ajtë shqitë si. Ta gjiri cili ka marrë me veta të hajvan me shqit. Edhe përsëri këthejt punat e shqit si të të gjartë, të qëbant, të kenë frikën Allahu të zëgjel, të mos i shesin kurbanat për vetë se ata të cëti plëcen kushtet e kurbanit. Dhe une për në fund dhe tham një mesaj, një selam për ketë muslimant. Hajvani nuk shiret me qmim, nuk shiret me pare, shiret me sifate dhe me cilësi. Atë sa ma të bukur, ma të heshëm e kibli kurbanin tëndë, e ke ble dashin tënd, aq më mirë e ke qenë në vend sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A don me kon kurboni ose si kurboni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Çdo kush do të thotë vallahi po duam. Atëherë zgjedhë dashin më të mirë, më të hëshëm me dy brina të mëdha. Akranejni kard me dy brina të mëdha. I shnosh i madh i hëshëm. Edhe kjo më nuk matet me parë, kjo është modin iman, ibadet është. Edhe mundosh me bo në formën më të mirë dhe në formën më të duhur. Që të mos këtë shkuptohëm, po thamë ban me bot, adhë shverësh për hajvan, ban mushti, ajtë talipë një qmim matë madhë, e ti me adhon një qmim matë lirë. Si prejtë kurboni. E para kanë thonën me këti ka kibla. E dyta ja lidhë komët mirë, që mos tike, mos trishtohët. Ja vëndon komën, e këthen ka ana e majtë, në krahin e majtë. Që krahi i djath tjetë në drejtim të thejrësit. Komën një avnon në krahin e djath, që të mos në vize. Nuk ban me prej hajvanit qka, me kocë apo me dham. Nuk ban me prej me thika të së të rjedhin prej kocive. Kocin janë do thika që janë prej kocit, që marin dhe mprejhin kocin dhe bilan edhe ma shtrejnë të ata. Nuk ban me thejrë hajvanin me kocë. E asë me dham, si kurso është dhomi elefantit, dhomi kalit ujtë dhe kështu me rath. Nuk banë me prej hajvon, asë me kocë, asë me dham. Por se duhet me therë me thikë, e qëra është prej qelikut, hekrit, apo diçka tjetër që i nxanë asaj. Duhet me thonën bismillah. Nuk banë me haru me thonë bismillah. Sepse kur boni pa bismillah, nuk bëhet kabull dhe nuk banë me hangër. Konsiderot si coftin, duhet me thonë bismillah, Allahu Ekber. Me thonë Allahu Ekber, o Zoti e maj madhe. Thu Allahumma hadha mink, wa hadha lek, fetekabbelhu minni. Me thonë o Zot, kjo është prej teje. O Zot, këtë ti ma bone nasib, ti ma mundsove, jo se une kesh i fort, jo se une kam shumë pare, jo se une jam shumë i meqëm, por ti ma bone nasib, se shumë zenginave, shumë paralive, Allah i zva bon nasib me prej kurban. E dikujt me 100 euro në xhep ja ban nasip Allahut, Allahu Azza wa Jall. Edhe ai duhet me bëu shukur dhe hamd Allahun që ja ka bën nasip. Thuaj Zot,
kjo është prej te, ti ma bon nasip. A ma thu, waleke. Edhe o Zot, kjo është vetëm për ti, o Allah. Për ti jam të prej këtë kurban. Fete kabel, humini, ma ban kabul, o Zot. Ma ban kabul, o Allah. Edhe muslimoni i merë këta hapa, thikën nuk ja ka zonë hajvonit e mshej. Dikush me ndonë se këta e në masale që i kimi ndëgju prej ma pleqve, ma dvjetërve. Këta e në regula fetare, që thikën me mshej prej hajvonit, thikën mos me mprej para hajvonit. Nuk ban dy hajvan mi prej bashk, njoni du të me pas me një vend, tjetrin me një vend. Që mos me pa njoni tret tjetrin duke e therë. Që mos me trishtu hajvanin, sepse edhe ai ka shpirt, e du të me pas parasysh regullat dhe parimet fetare gjatë cerjes së kurbanit. Edhe kurbani, në rast se mëqartët, në rast se do të të mëqartët, humb kontrolën, humb vedin, edhe fillon me sulmu, ban mi mshu me diçka matron, sa për të ardzu. Nuk ban me therë kurbanin me pishtollat pasachme që jam shojnë krye e pastaj me therë. Kjo vepër është haram. Vepër është haram edhe pse kurbani bëhet kabull. Ama ki bo gabim shumë të madhë. Kurboni mësë leti dhe mësë miri prejt me thik. Duke a prej dhe të të luet gjenë, që i kam përmen dhe të dy damarët, dy venat, të cëtë vena më ndërpresin, qarkullimin e gjakit në trun, edhe mundësojnë dalin e gjakit më njërë sa më të përshpejtume, dhe që të mishin të kemi sa më të pasërt. O gjemot, thedja e kurbonit është i badet, është adhurim. Me cilin i badet dhe adhurim, musliman të afrohen të kallahu azogjel. Tregojmë për kulin dhe urdhëresave të Allahut Azzajal, tregojmë besimin e tyre të pastër, tregojmë njohurinë e Allahut Azzajal, edhe jo rastisht, kjo kurban tregon njohësimin e Allahut Subhanuhu Teala, tregon akidën e vërtetë dhe tauhidin e pastër, sepse themi o Zot, kjo është prej Teje dhe vetëm për Teje, edhe vetëm për Ty dhe bane kabull për neve. Lus Allahun Azzajal që ketë dhe muslimonve të abëjnë nasib dhe të mundshme që të therin kurbona, që kurbona të zgjedhin sa më të mirë, që Allahu Azza wa Jalla gjithve neve të nabëjnë kabul dhe makbul kurbonat e tona. Allah koftë razi për sabrin, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.